se me të ashtuqyuitur një indeksim 1.6% që bëri në muajnë të torë, edhe rama nuk indeksoj as një të katërtën e qmimit të rritur të ushqimeve që në tërsi u rrit me 9.4%. Në vitin 2024 ka me vitin 2023. Me këtë rast, ja shdoloj politike përveç detyrimit absolutë që ka një qeveri që të shpërndaj të ardhurat komtare në mënyrën më të mirë të mundshme, garantoj antoj gjdo pensionist se gjatë debatit parlamentar do bëjmë gjdo përpjekje që të vendoset minimumi i etik me të cilin gjdo i moshur qovë dhe që nuk ka punuar do të një dit të vetë në shtetë apo të s'ka pagurë sigurime. Do të ketë një pension bazë sa minimum etik 200 euro. Të gjithë pensionistët e tjerë të gjithë pensionistët e tjerë. Bik të bazë, do kemë një rritje 20% të pensioneve. Ju mund të më pës një muë. Ku janë këto para, ku i merë këto fonde, si pse bënë këte premtim? Unë u përgjigjëm shumë thjesht. Shqipëria sot ka një budget për vitin 2025 2.2 herë më të madhë se budget i Kosovës. Se budget i Kosovës. Edhe njerë, Kosova vendosi dy javë më parë si pension minimal, do me thamë, pension edhe për ata që nuk kanë bërë një ditë punë, nuk kanë pak një ditë sigurime, por nuk mund të lehen në mshirë të fatit. Pra, si pension minimal, 120 euro. 120 euro. Ishte 100 e bërë 120. Dhe në bikë të bazë, pra u s'po bëj gjë tjetër, vetëm po zotohen që ja u thëm haptas të aplikoj skemen që aplikoj qeveria e Kosovës. Dhe në bikë të bazë, një rritje 20% për të gjitha ata në varësi nga kontributet që kanë gjatë jetës së tyre. A është kjo e mundshme? Kjo është e mundshme qinë për qinë. Kuj ishte ligësia dhe, dhe pashpirësia ekstreme e dirams, ishte mashtrimi shtrimi djuti ti. A ju kishte marrë biznismenë dhe biznismenë në salë, dhe vetëm sa nuk u thoshte se keni krye krime kunër njerëzimit pensionistve, se ju bani një punëtor informal apo deklaroni roga të ulta. I lutëm, i lutëm shumë, gjdo pensionisti dhe pensionistje, gjdo qyetaj dhe qyetaj të më ndjek në këtë moment. Edirama ka dërguen në parlament bugjetin prej 8 miljard euro. Dhe me, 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 me krenarin se është bugjetin me i madhi kohrave. Ky bugjet 8 miliard euro të dashur pensioniste dhe pensionistë. Asë një qindak nuk vjen nga qeveria dhe administrata që të gjithë i tëri vjen nga bizneset. Por unë pëndalem për sëri. Fondet e nevojshme për të rritur për të vendosur minimum një etik 200 euro dhe për të patur pra për gjdo shqiptar qovë dhe që s'ka pagua një ditë sigurime shëqërore një pension 200 eurosh. Dhe për të rritur gjdo pension tjetër në 20% egzistoj pa asë një loj shtërgjitëse në 8 miljardëshin që paguen biznismenet dhe biznismenet shqiptar, taksa tatime e tjera, ndoganan tatime e tjera. Pra,